95 është. A qështu zakonisht për tokë shkon? Po. Po. Shyqyr Allah që s'rrojnë të të Ti po kujdesesh për djalin? Gjë, 24 orë për to, me vetëm një sekund s'guxoj me. A po ka shpenzime për to? Ka vëllai, 17 euro më liri boksi pampersa. Çika është në klasë 10 du me konë, po u shku një 2 muj, po u do të me ndërprej. Ndërprej, për shkak kushteve? Me qa një që këtë në vështirë. Për ushqim edhe për që djalë për pampersa, kisha ba atër kush po mundësi. Po. Inshallah Zoti shpërblen. Dje veta tha bëhen 30 euro me ta pa i marrë. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në fshatin Smrekonicë, komuna e Vushtrrisë. Kemi ardhur me vizitu një familje katër anëtarëshe. Në këtë ditë me shi me bereqet, po shkojna pja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë me diçka, edhe po shpresojmë që s'kemi me i harru. Hajde. Mirëmëngjes! Qysh je? Mirëmëngjes. A je mirë? A je mirë? A ke pushu? Na, na. A ke flajt? A pak. Qysh je me shëndet? Valla, me shëndet jo mirë. A jo, qa ki? Pe më shënive, jam që 2 muj ditë gati të ena për mjek. Mm Bile që tash më kanë në kontrol, halo. Qysh e ki emnin? Ilaçe s'i kom marrë se... Emnin qysh e ki? Bahrije Berisha. Bahrije. Tash dhe vjen për nëzia djallë, vetë mrena e kom djallë. Kjo është djali, a? Po. Qa është smut kë? Nuk ec, as nuk fol. Nuk ec, as nuk fol. 30 vjetë ka bo. 30. Vetë ramiti, vetë në vetë krejt. E me kanë jeton këtu përpos djalit? Burri është edhe një djallë tjetër e kam ma i ri. Burri apo në diçka e? Edhe qikën vëlloj për hekrat e, me bicikl. Për hekra? Apo? Që bili kuj kalon të me të mbledhë. Me qitë bicikl del, sabah, aksham, kur të mundet. Ti po kujdesesh për djalin? Gjë, 24 orë për to, me vetëm një sekund s'guxoj me lanë. Tha që është me epilepsi, a? Ka lindë, s'kena pas mundësi me qu te mjeku. Aha. Edhe me tani kur i ka bo një vjetë e kena qu në Beograd, kena operu në kry. Po. Tash me ditë shtë den, kupton krejt. A po ka shpenzime për to? Ka vëllai, 17 euro më liri boksi pampersa. Ma s'keqti për qata, i pe merr benzin. Për qatë për qatë benzin varëm. Po. Për heka në gjehe që kur gjëheq, burri 57 vjetë. Qa me boj? Po, sa vjet i ki? I kom bo 52. 52? Po. Edhe një qike keni, a? Po, qika është në klasë 10 du me konë, po u shku një 2 muj, po u do të me ndërprej. Ndërprej, për shkak kushteve, a? Me qa një që këtë në vështirë. Në shpinë kush ja ka bo, Maria? Shpijën e ka bo me gjithë me rufcin bashkëpunim me komunë. Apo? Zoti shpërbleft. Me gjithë me rufcin dhe bërllukës, ajo është dikon jashtë. Në 2010 e ka marrë. E kom pas thirrë 21, tani e ka po qatë video. Po. Edhe orën e ka një shpijën pa ditë me heq. Mashallah. Me idare, qysh e keni punë me idare? Me qitë benzin. Me benzin. Shtu një market nalt, nalt që në ka pak veresi se e din që e morën benzin. Aha. Ma ka thonë deri 100 euro i lëshoj, po 50 po vjen faktura rrymës. Po. Jo vajlesi, jo ujë. Na. Djalit pampersa ka 17 euro ma të lirat. Po. A po del kush më një qel derën e më vizitu? Na ka pak, na shënë të në Ramazan, se mos më na nimu dikush vëllai për me penzi. Muna më të rrajtë se 400 euro thuje për një ditë shkry. Po, djali qysh e ka emrin djali? Jeton. Jeton, a mundu me po pak? A e thirr? Jeton. Jeton. Me fol nuk fol, a? Ja, as nuk A veç kupton kështu? As nuk fol, as nuk jesë, po me ditë din krejt. A, Me ditë din krejt, tash me 16 janar i ka bo e 30 vjetë. 30 vjet. 95 është. A qështu zakonisht për tokë shkon? Po. Po. Shyqyr Allah që s'rrojnë të raut. A. Dhe një ugjë papa. Hej, qysh je? Mashallah. T'rujt Zoti. A po keni kështu me qu n'kontrolla në era? Vëllau, veç më pa qef, se jetë. A? Veç më pa që s'mu du të me qu. Po. Se shty kontrollat rregullisht ai. Jo, kur e kom pas që në Beograd, që ata operacion e ka bo. Sa kom pa bo operacion, tha ma se qojsha, ku mojsha, ku kisha mundësi, po ju. Po. Në Beograd ai që ata operacion që ka bo, mo ju, veç më smu që ka një grip atë çka si. Burri, sa vjet i ka ai? 57. 57. A del me bicikleta jam, qa? Po, vallahi gjatë. A del këtë rrugën për Prishtina? Ja, ja, Ajo? i punat është. Apo? A, se vetë sa e po ma herët një, se ta thash. Ja, i punat është. A këni pas dru për dimër, a këni pas? Vallahi, mos në të rrajt, një dhëndër mi ka ble. Aha. Inshallah Zoti shpërblen se asaj si ka senet mirë, po otri që të Po. djali, ai mi ka ble si vjet. E qika tha e ka Vjet. ndërprej shkollën, a? Tu, vjet ne ka ble një jashtit, se më ja hup se hup Zoti. Por Zoti më se hup, ai më nën për Bajrama ka 100 euro. Po. Bekem e ka emrin, ama mbija më seti. Sa vjet i ka qika? 16 ka. 16. Me dy shkurt. Me a mundësu na më shkollua, ja nisë shkollës? Ja nis. Ja nis vëllai po. Mos me lanë. Shkojshin pare për rrugë, pa i kënë zonë qatë të hangër, edhe kjo është normal, ajo në 50 vjetë, ka me por dika ma mirë, lak ma e kjo. Po. Po. Zoti ju ndihmoftë. E për çka keni nevojë, zoj, mas shumë të? Vëllai, për që djalë, mas shumë të për shta pampersa, mas shtrejti. Për mm. shqem, tjetër, shpinë e kam se shpinë e kam. Po, po, elhamdulillah. Sa mojt e moj, Po. punoj djalin smut, Na. nashta dikush edhe kesh për man, po si mas kushteve, E kur ja ka ndrejt këtë shtëpi se mirë e pasan bo? në 2010-ën, 2010-ën. Mashallah. Me gjithë me rrëfci me komunën. Zoti shpërbleft. Për ushqim edhe për që djalë për pampersa, kisha bërë atër kush ka mundësi, Po. inshallah Zoti shpërblen. Amin, amin, kërdi inshallah. Se që të të jam morën, po Aman që ta më na qelë barije. Faleminderit, Zoti shpërbleft ty mas Amen. pari, edhe krejt ata. 300 euro janë dhurat prej gurbetit. Inshallah Zoti shpërblen me xhenet, ata që i Amen. kanë dhënë me cent. Amen. Edhe ty që e orë, Amin. shumë faleminderit. Inshallah Allahu të më të mira të çon. Na kena ardhë edhe njerë, po s'kena mujtë me ta gjetë shtëpinë. E tani erdhëm prapë sot. Jo, valla, të shkruaj se Nuk të ka bo telefoni tani. e kam ndrua këta biberi më bllokutën, e bënëm plus 383, Po, mhm. si a disha më. A, a me me qafë si nënën tam njerë. Po, valla, Po faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Inshallah Zoti shpërblen me të më të Amen. mirat. Një pak kallëzoja gjendjen e shtëpisë qysh ta kanë maru. Hajde, Edhe- mirisht. Na, Hajde. Inshallah po ja afroj Zoti ushqime deri këtu. Të më të mirat inshallah Zoti ja çon. Që ti dyert e me kerr manga. Po, po, çashtu do bëj. Faleminderit. Faleminderit shumë. Janë duke hitë djali mas pari. Edhe Qëra ose ta përpore. Qëra ose ta përpore. Qëra ose. Shteni këtash. Shteni ose ta përpore. Djali e këtu. Faleminderit Zoti shpërbleft me të në të mirat. Po po na shpjegon shpinë pak, kallzona. Qëra ose ta përpore. Nëse që është pak me bërë se ke qika këtë me thmije, shkoj të këtë punoti. I marrë fëmijë shka janë i nga se mos po më qatë fëmijë. Edhe kjo dhoma. Shtëpia me dy dhoma. Po. Banja qëty. Të mirë paske. Mirë është, mirë, elhamdulillah, jo ka të sina i luti, Zoti vam, Zoti shpërbleft. Vetëm smut. Eh, nuk e ardhë dokumenta. Që unë kam të mjekën më shmive, këtu në kontrol. Është mi ka qitë që tu. Ndje veta tha bëhen 30 euro me i ta pa i marrë. Se Pas dhe vje penzia djallit me 15. Dhe një kërë dokumenta të ena për mjek. Krejt të mjekën më shmive. Fejën pije të marrë i lopë që Sa të munda me pije me haku që djalli. Ka thonë me merë në spital. Po nuk haku i djallit, puna e djallit nuk munda me merë në spital. Se nuk ka kush e ndërran, nuk ka kush e jep me hangër. Nuk ham prej kërkujna, veç prej meje. Edhe vetë smut, edhe djalin smut. Zor vallahi. Faleminderit, shumë, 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 Allahu i problem. Me të në të mirat, shumë faleminderit. Inshallah Zoti me të në të mirat i shpërblen. Faleminderit shumë, 100.000 herë faleminderit. Se për të në të kena pos nevojë, inshallah. I shpërblen Zoti ata që kanë dhënë një cent. Atë numër telefonit barije. 044 762 585. Okej. Inshallah s'kena me të harru. Me Zotin i mos. Faleminderit. Kala sa më mirë. Një cent që i bjen për këtë djalë, inshallah Allahu me xhenet shpërblen Amin, ty hajde. edhe ata që i kanë dhënë. Hajde, Zoti Ditën e t'rujt. mirë të Apo halal. Hajde. Unë shtone 100.000 herë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Inshallah Zoti i shpërblen. Amin. 100.000 herë faleminderit. Dashur njerëz të mirë, ja dëgjuam edhe hallet kësaj zoje, këtë muaj të bekum të Ramazanit, e ka një fëmijë. 30 vjeçar që duhet me kujdes për ta për shkak që nuk është i aftë as me ecë, as me fol, e përpos kësaj ka shpenzime të shumta. Jetojnë vetëm me penzion të tij, ju ftoj me e ndihmu, është fshati Smrekonicë, numri i telefonit e dha. E unë ndihemi falënderu që po vazhdoni mi gëzu këta njerëz me halle të ndryshme, sepse nuk është hall vetëm shtëpia, mirëpo hallet janë të llojllojshme. Përpos kësaj e dëgjum që edhe vajza e ka ndalu shkollimin për shkak të kushteve, e ne do të kujdesemi që ajo ta vazhdojë shkollimin derisa ta përfundojë shkollën e mesme edhe ndoshta edhe në fakultet do t'i qëndrojmë pranë e inshallah e përfundon shkollën edhe bëhet e hajit për shtëpinë e vet dhe për familjen e vet. E unë veç ju falënderoj e ju dua shumë e agjërim të lehtë e të pranuar.